mirë tani. Si? Kjo s'do të ka dalë më mirë që e ke lënë aty. Nuk është aktore, O, patjetër që po. Aktore. Është aktore mirë. Ka dalë më mirë se nuk bëra dilla me veten time, prandaj. Po Jo aty, po gjithandej. Mund të jepsh kontratën aty, e do humbi këtë gjë tjetër. Aktore yll nuk i them dot asaj. Po. Se pëlqen, se pëlqen. Unë fare ti atë e ke marrë si eksperiencë. Po, si eksperiencë patjetër, po një nga eksperiencat më të bukura, ta thash. Po pra, mund të fitoj më shumë gjë tjetër, po që doli diçka më mirë. S'ka qenë, është një aktore shumë. Ka dhe energji, jo, ka dhe energjinë e keqe. Aktore lemonade, lemonade. Më pëlqen ajo. Unë e kam qejf. Është fashionable. Për çdo, për çdo actress. Shiko, e di ça, më pëlqen ai shumë fizikisht ajo. Sa që çdo film, çdo film dua ta shoh vetëm se më pëlqen shumë. Çfarë këto tërheqje fizike kështu? Jo, është famous. Po, pra, pra, thash avash. Si kallup. Po, më pëlqen, është shumë bukur. Që kjo Lori vdes për mua? Avash, avash. E zgjua. Po, po, kjo nuk po flet dot si. Konsistenca. Nuk është problemi që zgjon. Është problemi që Emili nuk po flet dot. Apo dhe, apo dhe. E, për zotin kështë. Nëse nuk është vetëm tërheqja fizike, është, është, është edhe pak konsistenca. Jo, ka au. Aja gjithçka. E ka aura, ka aura, shumë si femër. Shumë, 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 shumë e mirë. Cute. Unë duhet në fakt... Si ka mundësi më dhe në gjumë e ka veshin këtu të ne qa bëjmë muhabet. Ne po, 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 s'bëhet fjalë. Që e vjen dyshim dhe? Ai bën kot sikur, ai bën kot sikur flen. Mi që se ka një veshin këtu ke muri këtej. Ai bën kot sikur flen. Big Brotherit. Oh, Normalisht i di të gjitha. I dëgjon të gjitha. Vepron me të gjitha. Lëre, kur do nxjerrësh këngën e radhës? Unë nuk e di, po po shpresoj, po shpresoj të më ketë më ketë dalë. Di po ja se dëgjohe. Po shpresoj të më ketë dalë, se kam kisha një gjë që se mbylla dot para pikut, edhe nëse e kanë finalizuar atë mit. Po ndoshta kanë dalë për disa sonë që në bjerë dronin. A thu? Edhe mundet. Se di. Po unë po vjet këtu. Do të gjë këtu, po.